Kryetari Bashkisë Erion Veliaj ka organizuar një ceremoni përkujtimore në nder të 110 vjetorit të lindjes së mjekut Koço Glosheni. Sipas Veliajt, një qytet i mirë duhet të kujtojë figurat e tij. Aseti numër 1 janë njerëzit. Kur gjoj shumë njerëz që stresohen për një asfalt, që punë madhe, nëse nuk zë shkon e rregullon prap, nëse një pllak nuk ngjiti shkon edhe prap, nëse një pem nuk hodhi rrënjë, s'ka problem se ndrojnë prap, po një qytet pa njerëz nuk ka. Prandaj, nëse kuptojmë që aseti numër 1 janë njerëzit, atëherë mund të bëjmë gjëra të mira të mbarë për këtë qytet. Ndaj kam dashur gjithmonë që në Këshill Bashkiak të kemi një përfaqësues të maternitetit Tiranës për të na kujtuar ku fillon jeta. Kryebashkiaku shfrytëzoi këtë ceremoni për dhënë edhe një mesazh për të rinë në fushën e mjekësisë që i kërkon tregu evropian. Është një kompliment shumë i madh i botës perëndimore që kërkon studentët tan. Do thotë që janë edukuar nga këta profesorë, i kanë bërë specializimet në këto spitale, kanë mësuar në këto katedra, kanë marrë këto dije. Kështu që thellë dikush duhet mendojë që patjetër paratë janë të rëndësishme, patjetër kompensimi, patjetër shpërblimi për mundin është i rëndësishëm. Po thellë dhe kjo kërkesë e madhe për studentët tanë është edhe komplimenti më i madh që i shbër sistemit tonë, qoftë arsimor, qoftë edhe shëndetësor, që mund të ketë imperfeksionet e veta, por në thellë kjo kërkesë kaq e madhe, qartazi është një kompliment shumë i madh për ata që sot janë me flokët me thinja. E pranishme në këtë ceremoni ishte edhe ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila vlersoi kontributin e mjekut Glosheni, që sipas saj ka bërë revolucion në mjekësinë shqiptare.